emrat më popullor në Kosovë gjatë vitit 2023. Zgjedhja e emrave popullore për fëmijë në Kosovë ka rëndësi të madhe në vitin 2023. Prindërit synojnë të gjejnë emra që reflektojnë traditën dhe kulturën, duke u përpjekur njëkohësisht të qëndrojnë të përditësuar me trendet. Kjo zgjedhje ndikon në identitetin e fëmijës dhe lidhjen e tij me rënjët dhe bashkëmoshatarët. Lista e emrave të pëlqyer për djem në Kosovë në 2023 tregon një kombinim të pasur mes emrave tradicional dhe atyre modern. Prindërit po kërkojnë emra që janë unik, por gjithashtu kanë një ndjenjë të thellë historike dhe kulturore, duke i bërë ato zgjedhje të preferuara. Ndërkohë, trendet e reja të emrave për vajza në Kosovë po tregojnë një kthim tek originaliteti dhe kuptimi. Emrat që dalin në krye janë ata që simbolizojnë fortesë, bukuri dhe trimëri, reflektues të ndryshimeve në shoqëri dhe rritjen e ndërgjegjësimit për barazinë gjinore. Kur bëhet fjalë për emrat tradicional kundrejt atyre modern, shihet një ekuilibër interesant në Kosovë në 2023. Prindërit po balancojnë ndërmjet ruajtjes së trashëgimisë dhe pranimit të ndikimeve moderne, duke krijuar një mozaik kulturor të ri për brezin e ardhshëm. Në vitin 2023, personazhet e njohur kanë një ndikim të dukshëm në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Kosovë. Prindërit janë të tërhequr nga emrat e personazheve të admiruar për tiparet e tyre pozitive, duke i dhënë fëmijëve të tyre modele për t'u frymëzuar. Ndryshimet në preferencat e emrave të fëmijëve në Kosovë nga viti 2020 deri në 2023 tregojnë një kthesë nga tradicioni drejt modernitetit. Prindërit po eksplorojnë më shumë emra unik dhe të rrallë për të shprehur individualitetin e fëmijëve të tyre. Ky ndryshim pasqyron ndikimin e globalizimit dhe dëshirën për dallim në shoqëri. Emrat binjak në Kosovë gjatë vitit 2023 kanë treguar një tendencë drejt originalitetit dhe kombinimeve të veçanta. Prindërit po zgjedhin emra që jo vetëm që rinë këmbin mirë së bashku, por gjithashtu mbartin kuptime të thella ose histori familjare. Rrjetet sociale kanë luajtur një rol të rëndësishëm në rritjen e popullaritetit të emrave të caktuar në Kosovë gjatë 2023. Shpërndarja e historive dhe fotografive kanë ndikuar në zgjedhjen e emrave, duke i bërë disa prej tyre të njohur në mbar vendin. Kultura ka vazhduar të jetë një faktor kyç në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Kosovë në vitin 2023. Prindërit janë të ndërgjegjshëm për të ruajtur trashëgimin dhe identitetin kulturor përmes zgjedhjes së emrave, duke u dhënë përparësi atyre që pasqyrojnë vlerat dhe historinë shqiptare. Globalizimi ka ndikuar në trendet e emrave në Kosovë gjatë vitit 2023, duke sjellë një gamë më të gjerë të zgjedhjeve për prindërit. Ndërsa disa prindër mbeten besnik ndaj emrave tradicional, të tjerët janë të hapur ndaj ndikimeve ndërkombëtare, duke adoptuar emra që reflektojnë një ndjenjë të bashkësisë botërore. Në Kosovë, vitin 2023, prindërit po eksplorojnë emra të pazakont, por të dashur për fëmijët e tyre. Ky trend tregon një dëshirë për unicitet dhe ndryshim në mesin e komunitetit. Ngjarjet botërore kanë një ndikim të dukshëm në zgjedhjen e emrave të reja në Kosovë. Nga ndryshimet klimatike të avancimet teknologjike, prindërit po frymëzohen nga faktor global për të emëruar pasardhësit e tyre. Statistikat e vitit 2023 zbulojnë një listë të emrave më të preferuar për vajza dhe djem në Kosovë, të cilët pasqyrojnë një përzierje të kulturës tradicionale dhe trendeve moderne. Emrat që kanë një kuptim të thellë kulturor dhe historik në Kosovë po bëhen gjithnjëherë më popullore. Kjo tendencë është një dëshmi e rëndësishme së ruajtjes së trashëgimisë kombëtare. Feja luan një rol të rëndësishëm në zgjedhjen e emrave të fëmijëve në Kosovë gjatë vitit 2023. Emrat fetar reflektojnë jo vetëm besimin, por edhe vlerat dhe identitetin kultural të familjeve. Emrat që reflektojnë natyrën dhe bukurinë shqiptare kanë gjetur vend të veçantë në zemrat e prindërve në Kosovë gjatë vitit 2023. Këto emra, të mbushur me jehonën e maleve, lumenjve dhe florasë së pasur, janë bërë zgjedhje të dashura për të pasqyruar dashurinë ndaj vendlindjes dhe vlerave natyrore. Literatura dhe arti kanë lënë gjurmë të thella në zgjedhjen e emrave të reja për fëmijët në Kosovë. Emrat e personazheve të dalluar të letërsisë dhe artit shqiptar janë përqafuar nga prindërit, duke u dhënë fëmijëve një trashëgimi të pasur kulturore dhe shpirtërore që nga lindja. Emrat që simbolizojnë fortesë dhe guxim kanë dominuar në listat e preferencave të prindërve në Kosovë. Këto emra jo vetëm që reflektojnë karakteristikat të dëshiruara të fëmijët, por
edhe ndërën historin dhe luftarët e mëdhenj shqiptar, duke u bërë burim frymëzimi për brezat e rinë. Vendi I emrave me origjinë të huaj ka vazhduar të rritet në Kosovë gjatë 2023-së, prindërit kanë zgjedhur emra nga kultura të ndryshme, duke pasuruar mozaikun kulturor të vendit. Kjo shfaqje e hapjes ndaj botës tregon një adaptim dhe ndikim të qartë të globalizimit në shoqërinë kosovare. Përmbledhja e ndryshimeve në zgjedhjen e emrave në Kosovë tregon një larmi dhe ndërthurje të pasur kulturash, traditash dhe vlerash moderne dhe tradicionale. Pritshmërit për të ardhmen janë që kjo tendencë të vazhdojë, duke reflektuar një shoqëri në zhvillim dhe e hapur ndaj ndikimeve globale dhe lokale.